Përpes ditë me radhë nga 1 deri më 5 qershor në teatrin e qytetit në Gjilan u dhan 5 shfaqje të përgatitura nga nxënësit e 5 shkollave pjesëmarrëse në festivalin e teatrit të shkollave të mesme. Në përfundim të këtij festivali u ndan edhe çmimet për më të mirët, kurse paravrakisht folën edhe organizatorët e gjithë kësaj nisme. Në këtë rast kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Aziri falënderoi të gjithë aktorët e angazhuar në implementimin e këtij projekti, kurse uroi nxënësit për këto realizime kreative. Dikush për juve të ndenë, dhe orientuot për këtë rejden, së drejtimit kulturës që lidhën me aktrin, që lidhën me regji, që lidhën me skenografin, apo lidhën me zhvillim në dramës dhe kulturës, sepse ne kemë të një aflakën që e kemë në dramën Shqipe, por ju e këtë pone kemë kushtu rjetën sociale dhe televizionet me aktorët, nëmë më e madhe aktorëve, është nga Gjilani nga ona jonë dhe janë aktorë që janë matë kërkumë dhe matë zotë. Kanë mëri që kalojnë dimenzionet kombëtare. Kurse drejtori i arsimit në Gjilan Azim Gagisa tha se ky është një projekt i madh dhe profesional i nxënësve për të cilët uroi që talentet gjilanas të vazhdojnë ëndrën e tyre. Jam shumë i lumtur që programet ekstrakurrikulare në komunën e Gjilanit, edhe java psikologjisë, edhe sporti shkollor, të cilët i përmbyllëm ose do ta përmbyllëm me data 20 me garat komunale në natë, në nxënësit e shkollave, tani ky festival i përmbyllur është bërë standard referencë jo vetëm për komunën Gjilanit, por në nivel të Republikës. Ndërkaq drejtoresha e kulturës, rinisë dhe sporti, Deniz Alimani, theksoi se 5 dramat e nxënësve të shkollave të mesme dëshmuan për një kulturë dhe traditë në të bërit art, dhe projektet të tilla janë të mirë se ardhura për art dashësit gjilanas. Kjo është një qëllim që të rinjve, që i vetë hapsin, mos kej ko për gjërat të tjera, për të mendojnë dhe të organizohen dhe të rritohen drejt ëndrave dhe misioneve që i keni. Unë ju falenderoj shumë se cilin personalisht që jemi angazhuar gjatë këtyre netve, që i keni organizuar këtë shfaqje, sepse ka shumë fjalë mira për juve, edhe ju uroj shumë suksese, edhe normalisht që ju jeni krejt më të mirë, këto çmime që i keni thjesht janë merit që keni punuar gjatë këtyre javëve. Në fund u ndan mirënjohje për të gjitha shfaqjet pjesëmarrëse, kurse u shpallën edhe më të mirët e edicionit të parë të këtij festivali, ku çmimi i parë i takoi shfaqjes Një Z i Fort, e punuar nga nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë Dr. Aslan Elezi në Gjilan dhe të ekonomisë Marin Barleti. Në këtë rast nga grupi i vajzave të shfaqjes foli Arde i Sufi. Isha me falënderu festivalit e teatrit të shkollave të mesme, që na ka dhënë mundësinë që na mbi shfaqjes talentet tona, gjithashtu do të na falënderoj edhe drejtorin e shkollës sonë, Shaba Tërsenan. Një falënderim shumë i veçantë edhe për regjisorën tonë Natyra Kallava. Faleminderit shumë Natyra. Çmimi për ekipin më të mirë i takoi shfaqjes Trupi vs Turpi nga shkolla e mesme e muzikës, kurse çmimi aktrimi grupor më i mirë shkoi për shfaqjen Kusho më i forti nga gjimnazi Zenel Hajdini. Çmimi zgjidhja më kreative i takoi shfaqjes Edhe Un Jam Këtu nga shkolla e mesme e bujqësisë Arbëria dhe ajo teknike Mehmet Isai. Një çmim munda edhe për nxënësit që trajtuan temën më të mirë në shfaqje, çmim ky që u takoi nxënësve të gjimnazit natyror Gjavit Ameti me shfaqjen Rebelët.